Inceneratori fantasm të Glanfili i Elbasanit është një nga tri aferat të mëdha financiare me vlerë 33 milion euro e që poha milionat të tjera, inskenuar dhe realizuar nga Edirama e Ëngjëll Agaçi në pazar me Klodian Zoton, Stella Gugallajn dhe trafikantin Mirel Mërtiri. Pre 15 muajsh që e ka sekuestruar SPAK-u dhe e ka marrë në administrim Ministria e Ekonomi Financave, inceneratori i Elbasanit nuk mund të ndizet dot, pasi është jashtë përdorimi e përrjedhoi, nuk djeg plera e nuk prodhon energji elektrike. Për të fshehur të vërtetën përballë akuzave të opozitës e kandidatit të saj në Elbasan, Luciano Boçi, para dy javësh tek Landfilli i Elbasanit, bashkia sajoi një fjollë tymi me goma të djegura që nxjerri nëpërmjet oxhakut të inceneratorit dhe e filmuan. Këtë tym, ministrja Belinda Balluku e përdori për mashtrim elektoral, sikur kishte përfunduar remonti inceneratorit të Elbasanit dhe gjoja kishte filluar të dishte plera e prodhonte energji elektrike, mashtrim që u shpërnda nëpër media nga Tellall analistët e qeverisë. Por e vërteta është se inceneratori i Elbasanit nuk ndizet fare e nuk do ndizet nëse nuk zëvëndsohet me linjë të re teknologjike që kushton 45 milion euro të tjera. Dërsa mashtrimin e ministres Belinda Balluku me tym elektoral në oxhakun e inceneratorit e ka nxjerrë ditën e mërkurë kryebashkiaku i Elbasanit Gledean Llatja dhe 6 kryebashkiakët e qarkut Elbasan me një njoftim zyrtar. Ata kanë shpallur një tender me vlerë 27 milion lek në emër të landfillit Elbasan Eko El Psha me objekt, testimi i kaldajos dhe turbinës që janë dy linjat bazë të inceneratorit, pa të cilat nuk vjet në pun, gjë që tregon se deri tani nuk është vënë në pun. Tenderi do bëhet në datën 8 maj që do thotë se edhe po nuk pati ankime. Testimi i inceneratorit do vonohet minimalisht 2 muaj nga lidhja e kontratës, ndërsa Balluku deklaroi para 2 javësh se ishte vënë në pun e prodhonte energji. Ky inceneratori është një remont e provuar 8 herë të ndizet, por nuk është vënë dot në pun as nga 16 specialistët gjerman, italian e austriak, që ka marrë e ka paguar Ministria e Ekonomi i Financave, sepse është teknologji e para 70 viteve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.